Besimi Orthodhoks, Vëllimi 2, Adhurimi. Një manual elementar I kishës orthodokse nga protopresbiter Thomas Hopko. Të dielat pas Pashkës. E diela e shën thomajt, anti-pashka. Në çdo ditë të javës mbas pashkës, e quajtur nga kisha java e ndritshme, shërbesat paskale kremtohen me tërë shkëlqimin e tyre. Procesioni pagzimor I pashkës përsëritet çdo ditë. Dyert e bukura të jerorës qëndrojnë të hapura. Gëzimi I ngjalljes dhe dhurata e mbretërisë së jetës së amshuar vazhdon me bollëk. Pastaj, në fund të javës, të shtunën në mbrëmje, kremtohet kujtimi I shfaqjes së Krishtit tek apostulli Thoma mbas 8 ditësh. Është e rëndësishme të vihet re që numri 8 ka një kuptim simbolik në traditën shpirtërore judeo-kristiane. Ai tregon diçka më tepër se sa plotësinë dhe përmbushjen. Ai tregon mbretërinë e Perëndisë dhe jetën e botës që vjen, me qenë se shtata është numri I kohës toksore. Sabati, dita e shtatë, është dita e bekuar e pushimin në këtë botë, dita e fundit e javës. Dita e pare javës, dita mbas sabatit, theksuar në të gjithë ungjinë si dita e ngjalljes së Krishtit, është pra dita e tetë. Dita për te I kufive të kësaj bote, dita që qëndron për jetën e botës së ardhshme, dita e pushimit të amshuar e mbretërisë së Perëndisë. E diela mbas Pashke, e quajtur e diela e dytë, është kështu dita e tetë e kremtimit paskal, dita e fundit e javës së ndritshme. Prandaj dhe është quajtur anti-Pashka, sepse vetëm në këtë ditë, në kishën e vjetër, të porsa pagzuarit e hiqnin rrobat e tyre të bardha të pagzimit dhe hynin përsëri në jetën e kësaj bote. Në shërbesat e kishës I vihet theksi shfaqjes së Krishtit tek apostulli Thoma. Rëndësia e ditës vjen tek ne nëpërmjet fjalëve të Ungjillit. Pastaj I tha Thomait: "Vëre gishtin këtu dhe shiko duart e mia, dhe shtrije dorën e vëre në brinjën time dhe mos u bëj I pabes por besëtar." Edhe Thomai u përgjigj e I tha: "Zoti im dhe Perëndia im." Isu I thotë: "Sepse më pe besove, lumë ata që nuk pan dhe besuan." Ne nuk e kemi parë Krishtin me sytë fizik, dhe as e kemi prekur trupin e tij të ngjallur me duar tona, por në shpirtin e shenjtë, ne e kemi parë dhe shijuar fjalën e jetës, dhe kështu ne besojmë. Në çdo shërbes ditore deri në ditën e ngjitjes, analipsi, ne këndojmë troparin e Pashkës. Në secilën nga shërbesat e të dielave pas Pashke, duke filluar me të dielën e Thomait, ne këndojmë kanonin dhe himnet e Pashkës dhe përsërisim kremtimin e ditës së parë të javës në të cilën Krishti u ngjall së vdekurësh. Këndimet e apostullit janë prej veprave të apostujve, ku tregohet për të krishterët e parë, të cilët jetuan në kungim me Zotin e ngjallur. Këndimet e ungjillit janë nga ungjilli I shën Joanit, I konsideruar nga shumë si një ungjill që u shkrua kryesisht për ata që janë të porsa pagzuar në jetën e re të mbretërisë së Perëndisë, në përmjet vdekjes dhe rilindjes në Krishtin në emër të shën Trinisë. Arsyeja për këtë opinion qëndron në faktin se të gjitha shenjat, si quhen mrekullit në ungjillin e shën Joanit, kanë të bëjnë me temat misterore që përfshin ujin, verën dhe bukën. Kështu se cila nga të dielat mbas të dielës së shën Thomait, me përjashtim të së tretës, I kushtohet kujtimit të njërës prej këtyre shenjave.
e Diela e Miroprurseve. E Diela e tretë mbas Pashkë i kushtohet grave miroprurse, të cilat u kujdesen për trupin e shpëtimtarit në vdekjen e tij dhe ishin dëshmitaret e para të ngjalljes së tij. Të tre troparet e të premtes së zezë këndohen përsëri dhe formojnë temën e ditës. Pujari Josif, pasi e zbriti trupin tënd prej kryqit të çmuar, e mbështolli me një savan të paqme, e leu me vajra erë mirë dhe e vuri në një varr të ri. Zbrite në vdekje dhe në varr për ne, ti o jetë e pavdekshme, ferrin të vdekur e shtrive, kur ndriçove si perëndi. Një ëngjël u qëndroi para grave miroprurse dhe ju tha: "Miroja është e përshtatshme për të vdekurit, por Krishti e tregoi veten të çliruar nga prishja. Prandaj shpallni, Zoti u ngjall dhe i fali botës mëshirë dhe shpëtim." E Diela e Ulokut. E Diela e katërt i kushtohet shërimit të Ulokut prej Krishtit. Ky njeri u shërua nga Krishti ndërsa po priste që dikush ta zbriste në pellgun e ujit. Nëpërmjet pagëzimit në kish, ne gjithashtu jemi shëruar dhe shpëtuar nga Krishti për jetën e amëshuar. Kështu, kjo ngjarje na tregon se edhe ne së bashku me Ulokun duhet që të mos mëkatojmë më, që të mos na bëhet në një gjë më e keqe. Festa e gjysmë Pentekostis. Në mes të javës së katërt, kremtohet solemnisht dita në mes të Pashkës dhe Pentekostis. Kjo quhet festa e gjysmë Pentekostis, në të cilën Krishti në mes të festës i mëson njerëzit për misionin e tij shpëtimtar dhe ju ofron të gjithve ujin e gjallë. Përsëri ne kujtohemi për praninë e mësuesit dhe për premtimin e tij shpëtimtar. Nëse dikush ka etje, e të vi tek unë e të pi. Ne mendojmë përsëri për vdekjen dhe ngjalljen tonë me Krishtin në pagëzimin tonë dhe për marrjen e shpirtit të shenjtë prej tij në mirosjen. Ne shohim mbrapa njërën dhe paramarim tjetrën, siç thot një nga himnet e festës. Ne e dim që i përkasim mbretërisë së Krishtit të ngjallur, ku shpirti dhe nusja thonë eja, dhe ai që ka etje le të vijë, dhe ai që do dhe të marë si dhurat ujin e jetës. Në mesin e festës o shpëtimtar, shuaj e etjen e shpirtit tim me ujin e gjallë, si që ke premtuar të gjithve. Nëse dikush ka etje, le të vi e të pi. O Krisht, o Perëndi, burimi jetës, lavdi më ty. Krishti Perëndi, krijuesi dhe Zoti i të gjithave, i ftoj të gjithë në mes të festës. Ejani dhe pini ujin e pavdekësisë. Ne falimi para te dhe thërrasim plot besim. Falna mëshirat e tua, se ti e burimi i jetës son. E Diela e Samaritanes. E Diela e pestë flet për një grua nga Samaria, me të cilën foli Krishti në pusin e Jakovit. Dhe këtu tema është për ujin e gjallë dhe njohjen e Isuit si Mesia i Perëndis. Kjo na kujton për jetën tonë të re në atë, për pirjen tonë nga uji i gjallë, për adhurimin tonë të vërtetë të Perëndis në kohën e krishterë mesianike, në frymë dhe në të vërtetë. Ne shohim gjithashtu që shpëtimi i ofrohet të gjithëve, judejve dhe kombeve, burrave dhe grave, shenjtorve
dhe mëkatarve. E diela e të verbrit. E diela i gjasht përkujton shërimin e një njeriu që kishte lindur i verbër. Ne jemi të identifikuar me këtë njeri, i cili arriti të shohë dhe ta njohë Isuin si biri Perëndis. Zoti i ka lyer sytë tan me dorën e tij hynore dhe i ka larë ata me ujin e pagëzimit. Isui përdori balt me pështym dhe i tha të verbrit të shkonte të laje në pellgun e Siloamit. Ai e bëri këtë në ditën e sabatit, ditë në të cilën të pështyrët, baltëbërja dhe larja ishin të ndaluara. Duke shkelu këto ligje rituale të judenve, Isui tregoj që ai është me të vërtet Zoti sabatit dhe si tjil, ai është i barabart me Perëndin Atë, i cili si pas traditës judaike është i vetmi që punon në ditën e sabatit duke drejtuar botën e ti. Pati një skandal në shërimin e të verbrit në ditën e sabatit. Ai u nda nga sinagoga për shkak të besës së tij në Krishtin. E tër kisha e ndoqi këtë njeri në rrugën e saj, duke ditur se ata që nuk e shohin Isuin si Zot janë me të vërtetë të verbër dhe mbeten në mëkatet e tyre. Të tjerët kanë dritën e jetës dhe mund ta shohin e ta njohin birin e Perëndis, sepse ti e ke parë, është pikërisht ai që po të flet. I verbuar plotësisht nga sytë e shpirtit te ty vi o Krishti im, por si i verbri në ungjill dhe i penduar thërres me lot, ndriçom në të errët o dritë e qiellit. Dëgjuat, Besimi Orthodhoks, Vëllimi 2, Adhurimi, një manual elementar i kishës orthodoxe nga protopresbiter Thomas Hopko. Të dielat pas Pashkës.